E qetë, ogurzezë, e mbuluar nga hijet. Një anije fantazmë që qëndronte e heshtur nën qiellin gri dhe shiun e rëndë të gjirit të Galvestonit, Teksas. Një sekret i mbyllur prej gati një shekulli, një dritë që nuk duhej të ekzistonte. Dhe një grua e vetme që pa diçka që askush tjetër nuk mundi ta shpjegonte kurrë. Qëndroni me ne sepse kjo histori nuk është thjesht një mister, është diçka që sfidon logjikën, historinë dhe vetë realitetin. E qetë, ogurzezë e mbuluar nga hijet. Kështu qëndronin mbetjet e USS Selma nën qiellin gri dhe të rrahur nga shiu të gjirit të Galvestonit në Teksas. Një fantazmë anijeje, masive por boshe, gjysmë e gëlltitur nga dallgët dhe koha. Trupi i saj i çarë prej betoni dhe nga uji si kafazi i brinjëve të një leviathani të vdekur prej kohësh. Zgavrat e errëta pëshpëritnin histori që oqeani refuzonte t'i tregonte. Në një mëngjes të vetmuar e të lagur nga shiu, Një grua aventuriere me emrin Grace Benson lundroi drejt rrënojës me kajakun e saj portokalli të ndezur. I vetmi ngjyrim në një peisazh të zbehur, një ngjyrë që nuk duhej të ekzistonte pranë një vendi si ai. Grace nuk ishte thjesht një eksploruese e zakonshme, ajo jetonte për të ndaluarën të braktisurën, të panjohurën. Anijet e fundosura ishin tempujt e saj të shenjtë dhe sekretet nën dallgë ishin shkrimet e saja. Por USS Selma kishte një aurë tjetër. Peshkatarët lokalë e shmangnin, zogjtë rrallë uleshin mbi të, edhe guidat turistike refuzonin t'i afroheshin gjatë baticës së ulët. Grace e dinte këtë, dhe megjithatë ajo shkoi, sepse kureshtja e vërtetë, ajo që digjej brenda, të tërheq drejt gjërave që nuk duhet t'i shohësh kurrë. Pa e ditur, ajo ditë do ta detyronte rrënojën të zbulonte diçka, diçka që kishte mbajtur të fshehur për gati një shekull. Para se të vazhdojmë, shtypni butonin like, abonoheni nëse nuk e keni bërë ende dhe aktivizoni zilen e njoftimeve që të mos humbisni asnjë histori të re. Grace lundroi në heshtje nëpër gji. Pikat e shiut binin lart mbi kajak si prekje gishtash. Bubullima murmurinte larg. Sa më shumë që afrohej tek rrënoja, aq më shumë dukej sikur bota zbehej, sikur edhe stuhia nuk donte të shqetësonte atë që flinte brenda asaj anijeje. Pastaj ajo e pa. Në fillim, u ngri në vend. Varka e saj ndaloi. Vozitësi i saj mbeti pezull mbi ujë. Atje thellë brenda skeletit të betonit të çarë ishte një dritë, një dritë e zbehtë e ngrohtë portokalli. Dritë. Grace mbylli sytë dhe i hapi sërish, u përqendrua. Nuk u zhduk, dridhej lehtë. E pamundur, pëshpëriti, ndërsa zemra i rrihte fort. Nuk kishte linja energjie pranë rrënojës, nuk kishte rrymë, Nuk kishte arsye, absolutisht asnjë arsye që një dritë e ngrohtë të ndriçonte brenda një anijeje të braktisur që nga viti 1922. Instinktet e saja të një eksplorueseje me përvojë u zgjuan dhe poshtë tyre një fije frike. Por kureshtja e mbyti shpejt, ajo u afrua më shumë. Shiu u zbut, por era u forcua, duke lëkundur kajakun ndërsa kalonte mes pllakave të mprehta të betonit që dilnin nga uji. Rrënoja qëndronte mbi të, masive, shtypëse, një monument i historisë së harruar. Drita u bë më e fortë, jo verbuese, por e qëndrueshme, e gjallë. Prej nga vjen kjo, pëshpëriti ajo. Fryma i dukej në ajrin e ftohtë. Mendja e Grejsit vraponte me mundësi. Një shaka Një peshkatar i bllokuar? Një eksplorues tjetër? Por edhe atëherë, si do ta mbante një llambë të ndezur kaq gjatë? Dhe pse brenda një vrime mezi sa mjaftonte për të kaluar një njeri? Ajo drejtoi kajakun drejt një hapjeje të vogël, një hapje që nuk e kishte vënë re kurrë më parë. U përkul dhe pa brenda ishte një dhomë, një dhomë e ruajtur, pothuajse e paprekur, ndryshe nga rrënojat përreth. Gryka iu shtrëngua, diçka nuk shkonte. Jo në kuptimin e rrezikut, por në kuptimin historik. Anijet e fundosura nuk ruajnë dhoma të paprekura, jo në ujë deti, jo pas 90 vitesh. E megjithatë, ja ku ishte, një dhomë e ngrirë në kohë, e ndriçuar nga shkëlqimi i ngrohtë i një llampe vaj Një llampë që dukej si nga muzeu. Zemra i rrihte fort, fryma iu bë e cekët, por ajo shtyu frikën mënjanë. Grejsi jetonte për zbulime si kjo. Ajo u afrua edhe më shumë dhe ajo që pa e nguli në vend. Brenda dhomës, mbi një arkë druri të kalbur, qëndronte një llampë, një llampë e vjetër me kornizë prej bronzi dhe xham anash që ndriçonte ngrohtë. Llampat nuk digjen për dekada, ato kanë nevojë për vaj, mirëmbajtje, oksigjen, por kjo digjej qetë, sikur dikush ta kishte ndezur pak çaste më parë, dikush që nuk duhej të ishte aty. Përshëndetje, thirri ajo me kujdes. Vetëm pikat e ujit iu përgjigjën. Ajo u tërhoq. Duart i dridheshin. Kjo ishte gabim, e pamundur, por reale. Grace bëri atë që do të bënte çdo eksploruese e përgjegjshme, u kthye në breg. Por rruga e kthimit ndihej më e rëndë, si të ishte trashur vetë gjiri rreth saj. Ajo shikonte pas vazhdimisht, me ndjesinë se dikush po e vëzhgonte. Në tokë Ende duke u dridhur, ajo e raportoi menjëherë zbulimin. Fillimisht autoritetet menduan se ishte reflektim drite, por kur ajo përshkroi dhomën, stilin e llampës, vendndodhjen, ata filluan ta merrnin seriozisht. Historianë detarë u thirrën, roja bregdetare dërgoi ekipe, zhytës amatorë mbërritën. Grace pa dashje kishte ndezur një zjarr kureshtjeje në Galveston. Brenda orësh, thashethemet u përhapën. Ka drita në Selma. Dikush jeton aty. Është e mallkuar. Media u përfshi. Arkeologët kërkuan akses. Interneti shpërtheu me teori. Disa thoshin se ishte mashtrim, të tjerët e quanin paranormale. Një teori e ftohtë Grejsin më shumë se të tjerat. E ftohu. Po sikur dikush të jetonte ende aty? Të nesërmen ajo u kthye me hetuesit. Llampa ishte aty, por ishte e fikur. Dhoma dukej më e ftohtë, më boshe, si të ishte larguar diçka me të. Asnjë gjurmë, asnjë shenjë, asnjë e prekur. Dhe megjithatë, ajo betohej se e kishte parë atë ditë. Ekspertët studiuan vendin për ditë të tëra. Asnjë shpjegim logjik nuk qëndronte. Edhe historianët u dorëzuan. Deklarata zyrtare ishte e thjeshtë, shkaku i dritës së raportuar në rrënojat e USS Selma mbeten të panjohura. Llampa nuk u ndez më kurrë. Muajt kaluan, Grace u kthye shumë herë, por asgjë nuk ndodhi. Historia u përhap përtej Teksasit. Eksplorues. Youtuber, kërkues emocionesh, rrënoja u kthye në vend pelegrinazhi. Por Grace mbeti e heshtur. Ajo kurrë nuk e zbukuroi historinë. Ajo thjesht tha të vërtetën. Pashë një llampë të ndezur në një dhomë, por nuk duhej të ekzistonte. Dhe askush kurrë nuk e përgënjeshtroi dot. Një vit më vonë pothuajse në të njëjtën ditë, Grace lundroi për herë të fundit drejt Selmës. Uji ishte i qetë, qielli i kthjellët, rrënoja e heshtur. Ajo iu afrua hapjes. Gjithçka ishte njësoj. Pastaj ajo ndjeu diçka, një ngrohtësi të lehtë në faqe, një dridhje në ajër, një shkëndijë në cep të shikimit. Ajo u përkul përpara, por kur mbylli sytë dhe i hapi sërish, drita ishte zhdukur. Ajo pëshpëriti butë, kushdo që ishte, unë e pashë. Ende e mbaj mend. Uji përplasej lehtë në kajakun e saj, sikur t'i përgjigjej. Ajo u largua ngadalë. Rrënoja mbeti e errët, e heshtur, duke ruajtur sekretet e saja po aq fort sa fundi i oqeanit. Deri më sot, misteri i dritës brenda USS Selma mbeti i pazgjidhur.